Një mijë vjet më parë, në një tokë magjike, jetonte një fis dragonjsh argjendi të fshehur mes pyjeve të thella. Ata kishin tipare të shkëlqyera, me flokë që shkëlqenin si fi argjendi, brirë të mprehtë dhe vesh mbreslënës dragoj. Brenda malit, ishte një pemë mistike e quajtur pema e shpirtit, burimi jetës për fisin madhështor të dragojit argjend. Pema e shpirtrave mund të lëshonte dritë dhe energji, duke ushqyer dhe mbrojtur fisin e dragonjve të argjend. Antarët e fisit dragonjve të argjend thithën esencën nga pemat, duke lidhur flokët me rënjët e saj, duke fituar forcë të jashtëzakonshme. Jo shumë larg, në një fshat të vogël afër kufirit të tokës së dragonjve të argjend, ku ndodhej i fisi njerëzor, jetonte një vajzë bukur dhe e sjellshme. Por e fort, me emrin Anabela. Ajo ishte një vajzere e talentuar, e cila mund t'imposhte lehtësisht keqbërësit me shpejtësi. Duke që një time, ajo jetonte me një farkëtar të vjetër e të varfër, i cili e kishte adoptuar kur ishte vetëm. A u lundove? Jam mirë. Anabela shmangej gjithmonë nga fshatarët si uaj që ishte. Dhe vetëm plaku që ndronte pranë dhe ngushëllonte. Jeta e vështirë e Anabelës kishte vetëm për shkak të neverisë së fshatarëve. E urdhëronte edhe Brena, udhëheqësi i fisit njerëzor. Brena ishte jashtëzakonisht i pangopur dhe mizor, duke përdorur Anabelën si një peng për të përmbushur lanet e tij të errta. Shpejt, ndiqe atë për mua. Një ditë, Brena, udhëheqësi i fisit, thiri Anabelën për një detyrë të rëndësishme. Fisi dragonjve të argjend po bëhet gjithnjë më shfrenuar, duke shkaktuar dëm njerëzve të pafajshëm. Ata janë shumë të rrezikshëm dhe nëse sulmohen drejt për drejt me siguri do të dështojnë. Kjo është arsye pse ti duhet të depërtosh territorin e dragonjve të argjend dhe të zbulosh sekretet e tyre për ne. Zotëri, fisi dragonjve nuk i ka dëmtuar kurrë njerëzit. A ka ndonjë keqkuptim? Fjalët e mia janë dëshmi. A guxon të mos i ndjekësh ato? Nuk mund të bëj gjëra të pabazuara, duke u shkaktuar dëm qenieve të pafajshme, zoti Brena. Me refuzimi i vendosur Anabelës, e zemëroi Brenën, por ai nuk përdori asnjë mjet për ta detyruar atë. Nëse nuk shkon, ai do të mbajë përgjegjësinë tënde. Mos u shqetëso për mua, Anabela. Shpejt, largohu nga këtu. Ti nuk duhet ta dëmtosh atë. Unë jam dakord me kushtet e tua. Në regull, për para se të më sjellësh informacion, të siguroj se ai do t'jeti sigurt. Këtu është ilaçi magjik që kam sajuar për ditën e tretë. Do të ndihmoj të dukesh si një dragua. Nuk ishte zgjidhje tjetër, ajo e piu shpejt ilaçin dhe ndodhi një transformim magjik. Ajo u zhndrua në një dragua me flokë të artë me shkëlqim, duke habitur Brenën. Se është një dragua i artë dhe një dragua argjendi? A ka problem ilaçi? Edhe Anabela ishte habitur, ndoshta sepse ishte e huaj, duke rezultuar në një transformim unik. Anabela u largua pa dëshirë dhe Brena ishte i kënaqur që e kishte detyruar të përmbushte misionin. Kur Anabela shkeli në vendin e dragonjve të argjend, peisazhi befasuese kushtoi atë një pamje madhështore dhe mbreslënse. Teksa u fut thellë në pyllin e lashtë, ajo takoi kërpudha gjigande që me prekjen e saj u zhdrua në krijesa të vogla për kënaqësinë e saj. Është e pabesueshme. Kjo tokë ka shumë gjëra interesante. Gëzimi i saj nuk zgjati shumë. Pasi papritur u shfaq një tufë ujqër i shtegër, të cilët e sulmuan pa mëshirëshëm. Pas një mundësi tjetër, asaj u deshti ikte. Auç, a ka njëri atje? Më ndihmo. Pikërish kur duke sa jo mund të arrinte fundin e saj, një princ dragu argjendi quajtur Henry i erdhi në kohë për shpëtim. Në aftësitë e tij, ujqërit nuk ishin të barabartë, të dhe ai nështroi shpejt. Faleminderit që më shpëtove, a mund të qëndroj këtu? Nuk kam ku të shkoj tjetër. Më vjen keq, por fisi ynë nuk i lejon të huaj të qëndrojnë. E zhgënjur,
Anabela dëshmoi një ngjarje magjike ndërsa farat nga femat e shpirtit fluturuan drejt saj, duke rrethuar një nga një. Duke kuptuar këtë si një shenjë të mrekullueshme, Henry vendosi ta çonte atë në fisin e tij të dragojit. Anabela u kthye lumtur me Henryn dhe kudo që shkonte, lulet lulëzonin sikur e mirë prisnin. Ajo vuri re se bimët e saj lëshonin dritë në çdo hap që ajo ishte. Anabela dhe Henry arritën te pema e shpirtit, ku ishim mbledhur dragojin të argjend. Duke parë një tuaj, antarët e fisit dragojit prejnë pa kënajsi me pamin e ndryshme të Anabelas. Drejtuesit e fisit dragojit ishte nëna e Henryt, mbretëresha Stella, një udhëheqëse shpirtërore e fisit. Pas vlerësimit të situatës, mbretëresha Stella pa dëshirë pranoi që Anabela të qëndronte. Jam dakord ta le të qëndroj, Henry, ndihmohet të njihet me komunitetin ton. Po, mama. Duke u dhëhequr Anabelën në një vend magjik me re të buta si astëk, Henry shpjegoi se ishte një vend strehim paqësor, ku të gjithë mund të pushonin pas një dite të lodhshme. Henry mësoi Anabelas aftësitë e mbijetesës në pyll, duke i mundësuar asaj të kërcente mbi malet lundruese në qiell. Krijesat këtu lëshojnë dritë, kanë emocione dhe bëjnë tinguj. Është vërtet magjike. Po ajo pemë shenjt? Kjo është pemë shpirtit. Me që je këtu, duhet të dish se kur është errësirë, fisi ynë i dragonjve të argjend bëhet i dobët dhe i lodhur. Prandaj, të gjithë mbledhen në pemën e shpirtit, duke përdorur flokët e tyre për të lidhur me rënjët e saj, duke thitur energji për të mbajtur jetën e tyre. Ky duhet të jetë sekreti që ata kanë fshirë gjithmonë. Gjatë ditëve të ndërveprimit, Anabela dhe Henry zhvilluan ndjenja për njëri tjetrin. A e kuptoi se fisi dragojit ishte miqësor, në kundërshtim me atë që kishte pretenduar Brenna. Fisi dragojit gradualisht pranoi Anabelën si një nga antarët e tyre. Të gjithë janë kaq të sjellshëm me mua. Çfarë duhet të bëj? Nuk mund ta lëndoj Henryn. Papritur, Anabela vendosi të kthehej fshehur azi në fshatin e saj për t'i treguar Brenës dobësinë e fisit të dragojit të argjend. Tani mbaj sekretin e fisit të dragojit të argjend. Liroheni shpejt. Mendon se jam budalla? Më trego sekretin fillimisht dhe më pas ai do të lirohet. Anabela i zbuloi Brenës gjithçka që dinte për fisin e dragojit. Me të dëgjuar, sytë e Brenës zbuluan një qëllim keqdashës të papërshkrueshëm. E po, nuk më ke zhgënjur. Menjëherë, Brenna urdhëroi forca e tij të sulmoni fisin e dragonjve të argjend gjatë natës. Anabela e pengoi menjëherë. Jo, mos i dëmto ata. Brenna ishte aq e zemëruar sa urdhëroi njerëzit ta kapnin, duke planifikuar të merrej me të pasi të pushtonte fisin e dragonjve. Me të mbritur, Brenna dhe ushtarët e tij të pamëshirshëm sulmuan krijesat, duke shkaktuar panik në mesin e fisit dragonjve. Fillimi Brenës ishte të shkatëronte pemën e shpirtit, duke lënë fisin e dragonjve të argjend pa energji. Me forcë të fuqishme shkatëruese, pema e shpirtit u shenjë para syve të fisit dragojit të argjend. Në dëshpërim, fisi dragojit u përgatit për ekzekutim, kur papritur, Anabela dhe Henry u shfaqën në kokë. Doli se Henry kishte shpëtuar Anabelën para se të kthehej në fisin e dragonjve. Anabela ja kishte zbuluar komplotin e Brenas para largimit të saj. Ajo i kishte porositur që të informonte fisin e dragojit, por ai nuk arriti ta bënte këtë në kohë. Sa për Anabelën, ajo mbrojti fisin e dragojit sepse kishte zbuluar të vërtetën se pema e shpirtit jo vetëm që lëshonte energji, por gjithashtu ndihmonte njerëzit të kujtonin kujtimet nga e kaluara. Fal pemës së shpirtit, ajo mësoi të vërtetën therrëse se Brenna ishte babai i saj biologjik. Në vitet e para, në moshën 5 vjeçare,
Anabela dhe baba i saj endeshin në këtë tokë. Fatkesisht, një konflikt midis fisit dragoje dhe njerëzve ndau baban dhe vajzën. Anabela jetoi një jetë të varfër për shumë vite. A ishte me fat që mori ndihmë nga një fakatar i vjetër. Baba i saj, Brena, ishte pa kënaqësi ndaj fisit dragojnëve për gjoja dëmtimin e njerëzve, gjë që çoi në humbjen e vajzës së tij të dashur. Me kalimin e viteve, ai u bë udhëheqësi i fisit, i nxitur nga dëshira për akmarrje kundër fisit dragojnëve të argjend. Megjithatë, realiteti ishte ndryshe. Fisit dragojnëve të argjend nuk i dëmtoi kur njerëzit. Gjatë konfliktit, fisit dragojnë në fakt ishte shpëtuar fshatarët dhe kishte kthyer në avdeun e tyre. Megjithatë, për shkak të një keqkuptimi, njerëzit besuan se ishin rëmbyer dhe torturuar, duke çuar në luftën e vazhdueshme. Baba, gjithçka që them është e vërteta. Mos u mundo të më mashtrosh. Më pas ai urdhëroi ushtarët e tij të rrethonin dhe kapnin Anabelën dhe Enrin. Megjithatë, ndërsa ata përparuan, ndodhi një ngjarje mrekullueshme. Pema shpirti dhe shkatëruar në dukje, lëshoi papritur dritë, duke u rritur dhe duke u bërë më gjatë dhe më madhështore. Duke besuar në fuqinë e lidhjes së tyre shpirtërore, fisi dragojnëve të argjend përdori flokët për t'u rilidhur dhe për transmetuar energji tek pema e shpirtit, duke e ringjallur atë. Për ta, pema e shpirtit ishte burimi i jetës dhe lidhja më e thellë midis shpirtrave të tyre. Të gjithë u bashkuan për të luftuar kundër Brenës, i cili synonte t'i shkatëronte. Brena dhe ushtarët e tij u kapën me shpejtësi. Duke ndier keqardhje për baban e saj, Anabela u lut për falje për shkak të urrejtjes së tij të verbuar që i shkaktonte dëm fisit dragonjve. Ajo ndjeu gjithashtu dhe mshuri për ushtarët, të cilët u detyruan të ndiqnin urdhrat e udhëheqësit të tyre. Të lutem, fali ata. Nën dhe të gjithëve, jepuni atyre një shans për të jetuar. Pavarësisht zemërimit të fisit dragojt, mos pëlqimi i tyre i lindur për luftën dhe zemrat e tyre të mëshirshme, ishte hyn ata dhe pranonin të falnin. Mirë, jam dakord me ju të gjithë. Megjithatë, babai i Anabelës, i cili ende mbante pakënaqësi, mori një lidhje nga Anabela përmes pemës së shpirtit, duke shpresuar se ai do të kuptonte të vërtetën. Ngadalë, sjellja e tij u zbut ndërsa u zgjua dhe kuptoi të vërtetën. Baba, a më njeh tani? Vajza ime, të kërkoj falje ty dhe të gjithve. Urrejtja ime ju ka dëmtuar të gjithve. Anabela ishte shumë e gëzuar që gjithçka u rregullua. Ajo vendosi të qëndronte tokën e dragonjve të argjend me Henrin. Ajo shpresonte se babai i saj do t'i bashkojë, por ai nuk pranoi, i turpëruar nga veprimet e tij. Shpresoi vetëm se do të ishte gjithmonë e lumtur. E di që vetëm këtu ti mund ta gjesh. Që atëre, fisi dragoj dhe fisi njerëzor jetuan së bashku në paqe. Anabela dhe Henri u martuan dhe jetuan të lumtur për gjithmonë. Shumë kohë më parë, kishte dy perëndesha që përfaqësonin fatin e mirë dhe fatin e keq. Perëndesha e fatit të mirë u jepte njerëzve gjëra të mira dhe ajo gjithmonë buzëqeshte. Në të kundërt, perëndesha e fatit të keq sillte gjëra të këqija dhe gjithmonë urrente. Hej, fati i mirë, pse qesh gjithë ditën? Është kaq e bezdisshme. Atëherë çfarë të bëj? Të vazhdoj të vrentem si ty, fati i keq? Dëshiron të bësh punën time për ta ndier atë? Jo, kurrë. Unë e dua më shumë punën time. Vetëm një lëvizje gishtit tim do të shkatërrojë të gjithë fatin tënd të mirë. Aha, është e drejtë. Do të garojmë për të parë kush është më e fortë. A guxon? Mirë, por si të konkurrojmë? Dy perëndeshat pa botën njerëzore dalluan një druvar të varfër duke ecur në pyll. Ai quhej Felix, i cili gjithmonë kishte fat të keq gjatë gjithë jetës së tij, duke se fati i tij ishte të bëhej një njerëz i mirë. Megjithatë, Felixi e shijonte ende jetën e tij. Ishte punëtor dhe përpiqej të ndihmonte të gjithë si dhe kafshët sa herë që mundej. Ja të shoh nëse fati tënd i mirë do të ndryshojë jetën e tij. Mirë, jam dakord. Le të shohim. Pastaj fati i mirë bëri magji dhe mrekulli të ndodhen në botën njerëzore. Felixi u befasua kur pa që një nga dy rrugët përpara tij shkëlqente. Sa mrekulli! Kjo është e reparë që shoh një rrugë të ndritshme. Ndoshta kjo duhet të jetë një shenjë e fatit.
Pas kësaj, Felix u drejtua në rrugën që shkëlqente. Jo shumë kohë më vonë, ai pa një buqet me lule të arta që dukeshin shumë të çmuara. Doli se drita e rrugës buronte nga to. O, e dashur, apo ndëroj? Për herë të parë në jetën time më ka ardhur fati. Nëse do të mundi merri ato lule dhe të shisja në treg, jeta ime do të ishte shumë më e lehtë. Papritur, pikërisht kur Felix ishte gati të merrte lulet, u ngrit një vorbull dhe i mori lulet. Felixi u trondit, a i me njerë vrapoj pas tyre. Rezultoi se vorbulla u bë nga fati keq. Ha, si mund të të lejtë të fitosh kaq lehtë? Felixi nuk mund të ndryshoj jetën e ti për gjithmonë. Për Felixin, a i shkoj pa shpres pas luleve, por nuk ja doli. Më pas takoj një plak të mjerë që po dridhe i vetëm. Felixi u afrua për të ndihmuar. I gjori ti, ja ha ushqimin tim të shërohesh, atëherë do të shoj në shtëpi. Faleminderit. Po gjeja ca pemë të cilësisë lartë për të bërë punën time, por nuk e njeha rrugën dhe humba. Pastaj erdhi i vorbulla e mallkuar. Isha vërtet me fat që të pash. Nuk është gjë e madhe, megjithatë unë quhem Felix. Felixi e çoi burrin në shtëpi. Doli sa ishte një tregtar i pasur, pronari një punishte e gdhendje e druri. Aty Felixi takoi një vajzë të bukur që doli për ta mirëpritur. Faleminderit që e çuat babain tim në shtëpi. Unë jam Cindy. Gëzohem që të njoh. Unë jam Felixi, kjo ishte ajo që duhet të bëj. E shoh që je djali mirë dhe punëtor. Do të vinsh në punishten time për të mësuar? Ndoshta do të fitosh më mirë dhe do të mësosh aftësitë e punës, si mendon? Pasi Felixi e patë duke bërë punën, ai ishte shumë interesuar dhe pranoi të punonte për të. Duke qenë tashmë një person punëtor dhe i përpikt, Felixi mësoi nga dita në ditë. Prandaj aftësitë e tij përparuan shumë. Jo shumë kohë më vonë, ai u mësua me këtë punë dhe u bën një nga marangozët më të mirë të punishtes. Pasi ishte mësuar me pyllin, Felixi ndihmoi pronarin të dallonte llojet e drurit dhe ku të gjente burimin e drurit me cilësi të lartë për të prodhuar. Ai ishte gjithmonë i gatshëm të ndihmonte punëtorët e tjerë, kështu që Felixi u vlerësua shumë prej tyre. Edhe Cindy i bëri përshtypje Felixi, kështu që kur ajo sillte ushqimin për punëtorët, gjithmonë kursente më shumë për Felixin. Ata folën të gëzuar dhe më pas kuptuan se tjetri ishte pjesa që i mungonte. Nuk mund të jetë, nëse i le të bashkohen, pasuria e Cindy do të jetë e Felixit, ai do të ndryshojë jetën e tij dhe unë do të jem humbëse. Fati keq u zemërua nga kjo. Ai hodhi një stuhi dhe u kërkoi të shkatëronte atë marrëdhënie. Por aksidentalisht bëri që Felixi dhe Cindy të bëhen më të mbyllur. Cindy vendosi të fliste me tatin për marrëdhëniet e tyre, por ai nuk e miratoi fare. Jo, ti do të jesh ajo që do të marrësh përsipër karrierën time. Felixi është thjesht një punëtor, nuk të shkon. Baba, nuk je shumë i lumtur me punën. Ai do të më ndihmojë të menaxhoj punishten. Të lutem, jepi një shans. Ne duam njëri tjetrin me të vërtetë. Mirë, por nuk do të pajtohem më njëherë. Unë do ta sfidoj më shumë për të parë nëse ai është vërtet i denjë. Sfida tënde e parë është të drejtosh një grup dhe të punosh së bashku me marangozët e tjerë për të përfunduar një porosi masive, rreth 100 trungje druri brenda 3 ditëve. Po, mjeshtër. Pastaj Felixi me punëtor të tjerë filluan të punonin më njëherë. Koha kaloi shpejt. Deri në mbrëmjen e ditës së tretë, sasia e ngarkesës ishte gati të plotësohej. A do të humbas me fatin e mirë? Jo, nuk mund të ndodh. Nuk do të lejoj Felixin të ketë sukses. Fati keq mendoi një mënyrë për të sabotuar. Ajo i bëri një magji një punëtori të ngathët, gjë që e bëri atë aksidentalisht ta lëshonte qiririn. Zjarri shpërtheu menjëherë dhe mbuloi punishten. Qetësoni të gjithë. Ne duhet t'i japim përparësi jetës së punëtorëve mbi produktet. Zjarri u shua menjëherë pas kësaj. Por një numër i madh i produkteve që do dërgoheshin të nesërmen u dogjën plotësisht. Ishte gjithë i fajyt, puna e palodhur e të gjithëve u shkatërrua në një çast nga ngathësia tënde. Si mund dorëzojmë produkte në kohë tani? Ju lutem, më falni të gjithë. E di që të gjithë janë trishtuar dhe të zhgënjur, por nuk është koha për ta fajësuar. Kemi ende kohë deri nesër në mëngjes. Tani le të bëjmë çmos për të kompensuar gabimin e tij, si një ekip i madh. Të gjithë në grupe admiruan dhe dëgjuan Felixin. Ata u kthyen dhe punuan me vrull. I gjithë grupi punoi gjithë natën për të kompensuar gabimin e shokut të skuadrës. Më në fund, ata arritën të përmbushnin punën e premtuar tek pronari. Pronari u befasua me aftësinë e Felixit. Ai mendoi dhe i dha një sfidë të re. Shumë mirë, Felix.
Sfida tënde e radhës do t'jetë mbledhja e 100 pemëve të ralla në një ditë para perëndimit të diellit. Duhet të punosh vetëm, askush nuk lejohet të të ndihmojë. Kjo është e padrejtë, baba. Po, si mund ta bëj këtë njerëz normal? Felix, refuzo. Mos u shqetësoni, unë do të përpiqem për më të mirën dhe do ta bëj këtë. Të nesërmen, Felix i shkoi në pyll me sapatën e tij shumë shpejt. Ai u përpoq maksimalisht për të përfunduar sfidën e pronarit. Punoi shumë dhe arriti të mbledhë gjysmën e pemëve deri në mesditë. Nëse punoj pak më shpejt, do të mund të mbaroj para perëndimit të diellit. Tani le të pushoj më parë. Por fati keq nuk e la të mbaronte punën, këtë herë ajo e bëri vet. Fli deri në perëndim të diellit. Nuk do të mund të përfundosh punën deri në fund të ditës dhe fitoria do të jetë e imja. Fatimir u shfaq dhe provoi të gjitha mënyrat për ta zgjuar Felixin, por nuk ia doli. Unë kam përdorur magjinë më të fortë për të dhe ti nuk mund ta mposhtësh. Këtë herë do të fitoj patjetër. Perëndisha e fatit të mirë pa që magjia e saj nuk funksionoi. Mendoi pak dhe u zhndrua në një vajzë dhe shkoi në punishten e Felixit. E janë në pyll për të ndihmuar mikun tuaj Felix. Mos harroni të sillni sapatën. Ai është në hall. Puntorët e afërt me Felixin mbritën më njëherë në pyll për ta gjetur atë, duke parë se ai ishte në gjumë të thellë, ata i thanë njëri tjetrit: "Çfarë do të bëjnë tani? Felixi nuk është në gjendje të përfundoj punën që i dha shefi. Ne do të ndihmojmë të bëj punën, vëllezër, për Felixin." Pastaj puntorët e tjerë ndihmuan Felixin të përfundonte sasinë tjetër të punës. Jo shumë kohë më vonë, u mblodhën 100 pemë. Deri në perëndim të diellit, Felixi arriti të zgjohej. Ai u befasua kur pas sfidën e tij të përfunduar. Në atë kohë, pronari dhe Cindy erdhën për të kontrolluar. Ata ishin shumë të kënaqur kur pan se ishin mbledhur 100 pemë. Shumë mirë, Felix. Ti me të vërtetë i përmbushe sfidat e mia të vështira. Unë do të mbaj premtimin tim, duke të pranuar si trashëgimtarin tim dhe do të miratoj marrëdhënien tënde me vajzën time. Cindy vrapoi te Felixi e lumtur, por ai ishte i trishtuar, gjë që e utoi atë. Më fal, mjeshtër, nuk jam i denjë për besimin tënd të Cindit. Më zuri gjumi dhe nuk arrita ta mbaroja punën. Dikush erdhi këtu dhe më ndihmoi të mbaroja të gjithë sfidën. Më vjen keq, Cindy, por nuk dua të jem gënjeshtar. Tani unë do të besoj plotësisht vajzën time dhe punishten. Sfida e parë ishte për udhëheqjen. E kam parë aftësinë tënde kur je në një situatë vështirë, di të inkurajosh dhe të bashkosh njerëzit. Në sfidën e dytë tregove trimërinë, guximin për të përballur me sfidat dhe mbi këtë është ndershmëria tënde. E pranoj që vajza ime ka bërë zgjedhjen e duhur. Unë kur nuk do t'ju pengoj të dyve. Pas kësaj u bë një dasmë. Të gjithë erdhën dhe bekuan Cindyn dhe Felixin. Çifti jetoi i lumtur përgjithmonë. Në qiell, duke parë këtë skenë të lumtur, fati keq duhet të pranonte se ajo humbi para fatit të mirë. Ai vërtet ndryshoi jetën e tij. Për ata që janë punëtorë dhe të ndeshëm si Felixi, edhe kur fati nuk është me ta, ose gjërat e këqija i ndodhin vazhdimisht, ai përfundimisht do të arritë të ndryshoi jetën e tij. Që nga kohët e lashta, nëna e tokës Gaia krijoi të gjitha gjërat. Ajo ishte mishërimi natyrës, i tokës, ujit, maleve, pyjeve, pemëve. Ajo gjithashtu dha njerëzve tokë për të jetuar, pemë për të siguruar jetesën, për të marrë ushqim, për të ndërtuar shtëpi dhe për të kuruar sëmundjet. Gaia u adhuroi zemrën njerëzve për të ruajtur gjelbërimin e natyrës. Njerëzit adhuruan atë dhe ndërtuan një faltore, në të cilën kishte një fidan që mishëronte zemrën e natyrës dhe dashurinë e Gaias. Por jeta e qetë nuk zgjati shumë. Kur njerëzit u bën më të mëdhenj dhe më ambicioz, ata prem pyet, ndodhën burimet e ujit, therën kafsh dhe lan pasdore faltore. Gaia ishte shumë e zemëruar. Ajo shkaktoi vulkane, tërmete, tsunami dhe shumë fatkeqësi që shkatëronin gjithçka. Ajo dërgoi lakuriq nate për të hedhur një sëmundje që e bënte të vështirë për njerëzit frymarrjen dhe më pas u shkaktonte atyre vdekjen. Në një fshat të vogël, ishte një vajzë e sjellshme dhe e dashur me emrin Agatha, që jetonte me nënën dhe gjyshen e saj. Nëna e Agathës për fat të keq ishte infektuar dhe ishte në gjendje shumë të rëndë. Agatha, jam mirë, ende mund të rezistoj. Nëse më do mua dhe të gjithë, nxito në faltoren e Gaias, e cila është 2 milje në perëndim, dhe çofi danët në ishullin Gaiana. Ajo është zemra e perëndeshës.
Ndoshta kjo është mënyra e vetme për të qetësuar më mëdheun e nderuar dhe për të na shpëtuar të gjithëve. Agatha e donte shumë nënën e saj dhe donte të qëndronte pranë saj, por ajo nuk mund ta shikonte atë dhe të gjithë që vdisnin ngadalë. Agatha i kërkoi gjyshes dhe njerëzve të tjerë që të kujdeseshin për nënën e saj dhe vendosi të shkonte. Agatha nxitoi për në faltore, mori me kujdes filizin e fundit dhe filloi udhëtimin për në ishullin Gajana. Ajo kaloi përmes shumë qyteteve, duke parë fëmijë pikëlluar, lumenjë dhe prenjë të turbullt, pemë të thara, qiell plot re të errta. Agatha kaloi shpejt pyllin për të arritur sa më shpejt në ishullin Gajana, kur u ndalua nga një tufsh kafshësh tegra. Ato kishin parë dritën e filizit nga xhepi Agathas. Kuqëri donin që Agatha të dorëzonte filizin në mënyrë që të mund të shpëtonin bishën e tyre udhëheqëse nga ndjekja e njerëzve. Hej, fëmijë njerëzor, dorëzo shpejt filizin që ke në xhepër udhëheqësin ton. Gjithçka që ndodhi atij është për shkak të mizorisë së njerëzve. Tani vetëm filizi mund të shpëtojë jetën. Mos hezito, sille shpejt këtu. Bishat vazhdonin të rrethonin dhe të kërcënonin voglushën. Të lutem mos më lëndo. Thjesht dua ta çoj me siguri këtë filiz në ishullin Gajana për t'ia kthyer Perëndeshës dhe për t'i shpëtuar të gjithë nga fatkeqësitë natyrore dhe epidemitë furishme. A ju shqetësonë se vi për të parë gjendjen e udhëheqësit tuaj? Me të dëgjuar këtë, por edhe për shkak të rrezikimit të jetës së liderit, ata u pajtuan menjëherë me Agathan. Mirë, ne pajtohemi me ty, por nëse nuk e shpëton udhëheqësin ton, nuk do të dalësh kur gjallë nga ky pyll. Ata e çuan atë në shpellë ku ishte udhëheqësi i tyre. Duke hyrë në shpellë, Agatha u befasua sepse mendoi se bisha udhëheqëse do të dukej ashpër dhe e frikshme, por doli të ishte e bukur. Ishte një ujk me qime të bardhë që shkëlqente dhe sy blu të thellë. Agatha pa poshtë dhe vuri re një shigjet në këmbën e tij. Ujku kishte humbur shumë gjak dhe gradualisht po dobësohej. Ajo e ngriti butësisht këmbën e tij për të kontrolluar plagën. Kafsha me dhimbje filloi të rënkonte. Më lër të shoh plagën. Është mjaft serioze, por mund të jesh i sigurt. Mjafton ta lash për të ndaluar gjakderdhjen dhe të aplikosh disa ditë gjethe medicinale. Mos u shqetëso, sepse unë do të shëroj. Nga që njihte edhe pak ilaçe, Agatha shkoi të gjente disa gjethe në pyll. Nxori me kujdes shigjetën, mori ujë të pastër për të larë plagën dhe i vuri gjethet mjekësore ujkut. Agatha u kujdes me durim për të deri ditën e katërt. Më pas, ujku u shërua plotësisht. Ai vendosi ta shoqëronte në mënyrë që të mund të ishte e sigurt jashtë pyllit. Ai gjithashtu i dha asaj një nga dhëmbët e tij për ta mbrojtur atë gjatë rrugës. Agatha, faleminderit që më shpëtove jetën. Unë eca me ty deri këtu, ndaj ti hap këtë dhëmb ujku. Në situatë më të vështirë do të shpëtoj. Rruga përpara është ende e rrezikshme. Paç, paqe. Agatha i tha lamtumir ujkut dhe vazhdoi të ecte pak më larg nga pylli. Para saj ishte një plazh dhe në anën tjetër të bregut ishte ishulli Gajana. Agatha mori trungje të thata nga bregu dhe krijoi një trap të vogël për të shkuar në ishullin Gajana. Agatha po voziste trapin në mes të detit kur papritur sipërfaqja e ujit lëvizi fort, duke bërë që trapi Agathas të anohej. Agatha u përpoq të mbante trapin e saj të vogël të ekuilibruar përballë valëve. Valët lëvizin gjithnjëherë më lart, duke u dukur si një përbindësh gjigant që priste ta gëlltiste. Trapi i vogël nuk mund ta mbante më. Pastaj Agatha dhe trapi përfunduan të dy në valet e egra. Në mes të oqeanit, Agatha gradualisht u shua. Para se t'i binde plotësisht të fikët, ajo ende mërmëriti ndetin blu për ta ndihmuar të çonte filizin e jetës në ishullin Gajana. I dashur det blu, ne njerëzit jemi fajtor për natyrë, por e dim vërtet gabimin ton. Nëse vdes këtu sot, të lutem, më ndihmo t'ja çoj këtë filiz Perëndeshës. Të lutem, shpëtoj njerëzit e varfër atje. Kur Agatha po fundose gradualisht, papritmas dhëmbi sa i ujkut u ndez dritë dhe një film mbrojtës, e mështolli për ta çuar në ishullin Gajana. Duke shkelur në ishull, Agatha u befasua sepse i gjithë ishulli ishte kaq i zhveshur me vetëm një mal shkëmbor në këmbë. Ishte shumë ndryshe nga tregimet për ishullin e bukur e të gjelbër Gajana që ajo dëgjonte shpesh. Mirëmëngjes Perëndesh Gaja, ti Perëndesh e bukur dhe i dashur.
Pasi Agatha mbaroi fjalët e saj, papritmas mali shkëmboru drodh dhe u zhndrua në një gjigant prej shkëmbi dhe lave. Shikoni çfarë më kanë bërë njerëzit mos mirë njohës, ti pret pemët, ter kafshët, shkatëron atyren, ma njëllos zemrën, ju meritoni të meni dënim. Gjigandi ponziton dhe të sulmon të Agathën. Ndërsa Agatha po ishmanga i sulmit, ajo po përpiqej të fliste me Gaia në formën e saj gigante. E dashur perëndesh Gaia, na vjen shumë keq për atë që kemi bërë. Të gjithë janë shumë të penduar dhe duan t'ju kërkojnë falje. Qetësohu dhe bëhu edhe një herë perëndesha jone e bukur dhe zemër ngrohtë Gaia. Megjithatë, zemërimi gati sa e bëri Gaia të humbiste mendjen. Ajo krijoi një rrjedh llave të nxehtë për të djegur Agathën. Pavarësisht nga rreziku, Agatha nxitoi në mënyrë sfiduese drejt Gaias dhe e përqafoi fort. Gaia, të lutem ktheu tek ne. Përqafimi i Agathas dukej se e zgjoi Gaian dhe lava e nxehtë u zhduk gradualisht. Duke parë këtë, Agatha ngriti dal nga dal kokën për të parë gjigantin drejtë në sy. Ajo tregoi sinqeritetin e saj ndaj perëndeshës. Agatha u befasua kur pa se kishte një vrim në gjoksin e majtë të gjigantit, kështu që ajo e futi shpejt filizin atë vrim. Më pas pemët u rritën përsëri në ishullin Gaiana, duke kthyer gjelbërimin e tij original. E prekur nga trimëria dhe mirësia e Agathas, perëndesha ndaloi fatkeqësitë natyrore. Lakuriqet e natës që shkaktonin sëmundje u zhduken gjithashtu, dhe toka u kthye në ngjyrën e gjelbër të saj originale. Perëndesha i buzëqeshi Agathas dhe krijoi një shtek kalimi përmes detit, nga ku ajo mund të kthehej lehtësisht. Në rrugën e kthimit, Agatha zbuloi se njerëzit ishin shëruar plotësisht nga sëmundja e tyre dhe po jetonin përsëri në paqe. Vajza e vogël u kthye në fshatin e saj. Duke parë të gjithë të shëndetshëm përsëri, ajo ishte jashtëzakonisht e lumtur. Kur u kthye në shtëpi dhe pas sa ëma ishte përsëri mirë, ajo shpërtheu në lot dhe nxitoi ta përqafonte atë dhe gjyshin. Që atëherë, njerëzimi filloi të jetonte në harmoni me natyrën dhe të mos dëmtonte apo priste më pyjet.